sërish në studio dhe si që tham pak më parë do të jemi dhe me tëftuarin ton me kryetarin e shoqatës të të përndjekurve të rrethit të Pogradecit dhe kryetari asambles kombëtare të të persekutuarve zotin Etem Fezollari. Të përshëndes. Përshëndes. Dhe të falenderoj që je pjesë e emisionit sot. Kënaqësi. Ne në fakt dje zoti Etem kemi pasur një temë në emisionin e mëngjesit që fliste pikërisht edhe lidur me shoqatën tuaj për të përndjekurit ose ishte të përndjekurit si që i quajnë disa. Ka pasur shumë pyetje dhe shumë telefonata për lidur me mbështetjen nga shteti dhe shumë të tjera që ne do t'i zhvillojmë gjatë emisionit. Por si fillim doja që t'ju pyesja, si lindi ideja, cili ishte qëllimi i kësaj shoqate, që kur është themeluar kjo shoqatë? Tani, në lidhje me historinë e shoqatës, më thënë drejtën, asë nuk do ishte e nevojshme që një shoqatë të përsekutuash të ekzistonte. Do të ishte prioritare, jo vetëm për të përsekutuar, për gjithë kombin shqiptar, që të përsekutuarit të epshe e drejta të formonin parti politike, që të kundërshtonin sistemin diktatorial. Por, në vitet, nga vitet 90, fatkesisht, duhet si kërpudhat komunistët, të cilët e shanë me rrejnë dhe me degë komunizmin për të formuar partinë demokratike. Dhe nuk ju dha e drejta që të përsekutuarit të dilnin në plan të parë. Kjo beri që jo vetëm që u privuan dy partit kryesore originale, më mirë të themi, Balli dhe Legaliteti, që ishin formuar parë luftës së dytë botërore, por u privuan që këto dy parti të merrin pjesë si parti legjitime të djathta. Dhe në vitin 92, mos për gabim, nuk u lejuan të merrin pjesë në zgjedhjet e 22 marsit. Kështu që të gjithë kontingjenti, që nuk janë pak, por janë 35% të popullit shqiptar i persekutuar, dhe këto flasë me kompetencë, sepse tregojnë arshivat tona që i kemi të regjistruar. Të burgosur, familje të vrara, të internuara, e të zhdukura, dhe i në zhdukje, ka rrë mua. Me pak fjalë, me dhënë drejtën, Enver Hoxha, me që ishte një shtet i vogël, por diktaturën e kishte shumë madhe. Dhe nuk mund të krijonte, si që bërë Amerika, Anglia, Franca, shumë shtetet tjere, shumë të fuqishme që merri sklevër nga Afrika dhe i punësonin si argatë të dikur, ose si sklevër në sistemi, Shqipëria dhe sistemi diktatorial formoj një mënyrë tjetër për përdori një bashkë kombasit e vetë si sklejvër. Dhe këta sklejvër ishin të persekutuar politik, të cilën u kryua që nga lufta, si që ishte se në Verogja nuk la parti opozitare. Kështu që i ktheu në armiq të popullit, ballisët dhe zogisët. Po të shikosh historinë sot që janë hapur arshivat e shtetit, është total ndryshe, sepse mund të ketë pasur si partizan, ashtu dhe ballisët dhe zogisët, njerëz të keqë që kanë bërë dhe një të keqe. Por këtu kanë qenë edhe këte edhe ndë. Por faktikisht partizanët u mburën më të madhe, sepse këta ishin qirintarët e Shqipërisë, dhe zogisët dhe balisët ishin armiqë bashkëpunëtorë të mase mund të ishin 5 dhe 50 veta që ishin bashkëpunëtorë të nazizmit, për nuk ishin gjithë. Kështu që ne u bëm armiqë të gjithë, 100%. Unë jam, ne kemi ndërtuar Fondacioni i Fezollari, ka ndërtuar një obelisk në varret e martirëve që ndodhet në rrugën e Korçës,
Dhe aty ka njerëz 18 vjeçar që janë pushkatuar nga regjimi e kur, më 46, me gjyq, si mundet një adolishent në lullin e rinis të pushkatohen. Qas nuk kërë ka ke pas një tenjë se qëfar po përjeton të në ato momente, se qëfar situate ishte ajo? Tani, pushteti ishte marrën duar të komunistëve. Totalisht. Por, persekutimet vazhdonin, bilem mund të them me kompetencë, sepse këto i thot, jo vetëm që janë arshiva, për janë të dokumentuar, këto qështje, më 26, më partia komuniste ka bërë një amnesi, totale, me përashtim të 22 persona, që duhet dilin para gjyqit, nëse dorëzorshin, të tjerët ishin të lirë të shkonin si kush për shpej. Po kjo, një bilem baba jonë, ishte kryetar lokalitetin atë kohë dhe u bëri thirrje gjithë njerëzve që rinin kaçak maleve. Dhe një pjesë e mirë, për mos thënë 100%, po 80% tyre u dorëzuan dhe shkuan sikush në shtëpitë veta. Mirë po, çfarë ndodhi? Mbas 6 muajsh, sigurimi i shtetit bashkë me forcat e tyre shkuan dhe i arrestuan gjithë. Dhe çfarë ndodhi? Kjo nuk ndodhi vetëm po Gradec, po gjithë Shqipërinë. Dhe çfarë ndodhi? Këtu ndodhë krimet më të mëdhaja që bëri komunizmi, sepse një pjesë e mirë u pushkatuar, një pjesë u burgosën rëndë, dhe një pjesë u internuan. Pavarësisht moshës, dëgjova dhe dinë telefonata, që nuk ishte rëndësi mosha, si që tha dhe ju që kishte dhe adoleshentit mjetë vjeqar, kishte dhe gra shtatë zanë që internoheshin. Pra nuk pyeste në atë kohë sistemi se ishe shtatë zanë, se ishe me fëmi, se ishe në moshë të madhe, internimi do ndodhte me se zvanë. Dëgjova, një dëshmitar okular jam unë vetë. Baba jonë ka ikur, pamërësi se ishte partizan, ka lëftuar krah për krah në me Reshit Qëllakun dhe me brigatën e parë, por si shtash, më basë, më 26, kur bëha amnesia, ba filloj të flasë dhe përfundimisht u kryuan mos besim kashi partisë dhe si që dini, a i u burgos, a i mundit të arratisë dhe kjo, soli kalvarin e vuetjeve të nënës tonë, të gjyshës tonë dhe 4 fëmive. Ne kemi qenë vëllai i madh, Feridoni ka qenë 7 vjeç, unë kam qenë 4 vjeç, i me motër ka qenë 2 vjeç, dhe i vëllai i vogël ka qenë 4 muajsh, kur ne jemi internuar në kampin famë keq të Fushkruz, dhe atje, unë nuk di asë më shumë, asë më pak, por jam vetë dëshmitar, kërla se filove dhe rritjen dhe ti digjoj, ati e vdisi nga 5-6-10 në ditë, nuk ishin shkuar për të bërë internime, por kishin shkuar, i kishin internuar ati për të zhdukur si familje armike. Këto në dhiri, por historia fatkeqësisht nuk është shkrojtur drejt dhe të nxjerrë në dritë të diellit gjithë këto krime që janë bërë kundër njerëzimit në Shqipëri. Si ka qenë, ose që në atë kohë dhe deri tani flasim për një periudhë të gjatë vjeçare, si ka qenë mbështetja nga shteti për të gjithë të përsekutuarit dhe si vazhdon që të jetë në ditët e sotme? Dhe sa ndikon dhe shoqata juaj, lidhje? Po, kuptoj. Unë dua të ndryshoj që nga fillimi, se si që t'jap kuptim. Po. Në 1991, demagogjia, politika e asaj kohë ndërhyri që nuk lejoj, me anë e politikës nuk lejoj që të përsekutuar të kryonin parti. Ju thanë që më mirë kryoni një shoqatë që bota të undimoj. Dhe me që këj kontingent njerëzish ishin shumë halëgjim, shumë fukaranj, pa shkollë, se regjimi nuk të jep të shkollën, që se ishe përsekutuar. Pa shkollë, beri që këta pranuan të kryojnë një shoqatë. Dhe që nga kohë, e deri më sot, ju është premtuar
që të bani të jepnin dëm shpërblimet e burgjeve, vrasjeve dhe internimeve. Realisht, me 94-ën, vla im ka qenë dhe kjo bërëri që unë të marrë drejtimin e shojase. Vla im i madhi ka bërë 13 vjetë burg politik. Dhe si e tillë u zgjodh nga persekutuarit, nga burgosurit që të ishte kryetar i shoqatës. Por, dhe ai e mbajti idejën në vdekjen e tij të parakohshme, fatkeqësisht, dhe u premtuar shumë, por nuk u bën asgjë. Nuk flas as nga djatha, as nga e majta. Një gjë them me kompetencë, se në Shqipëri nuk ka as të majt, as të djatht. Ka interesa. Ka vjedhje, huliganizm, nuk ka shtet ligjor. Ka propagandë dhe nuk ka... Ska pas shtet ligjor, jo... Që të njënë të drejtë atë pak. Po për 76 vjetë, nuk ka pas shtet ligjor që të zhgojë drejtët. A është folur shumë në emër të popullit, po nuk është bërë asgjë për popullit. Dhe ne e kemi parë haptazi edhe në medje, e kemi parë dhe nga opinioni publik që nuk ka një shtet e drejtë. Pra gjithë mënë, si që thatë dhe ju vetë, ka vetëm për interesat e tyra. Po, tani, që ndodhi më vonë, me që shoqata, bota socialiste, më mirë të them, krijoi kushtet e këti kontingent njerëzish që po i dërmë shpërblende, që në Gjermania, Lindore, Bulgaria, Rumania, Rusia, Emeradhe, filluan të paguajnë të persekutuarit, sigurisht që dhe Shqipëria mori një... Dëm shpërblimi, që do merim. Mori një vendim të kësa natyri që të dëm shpërblente të persekutuarit politikë. Por që ndodhi? Fillimisht, ju dha, si të është, ju dha një simbolike, simbolike, në banzane më vonë, u caktua që të pagushin 2.000 lek të reja për çdo ditë burgu dhe 1.000 lek të reja për çdo ditë internimi. Një pjesë që e jetojnë edhe sot mund të jenë 5% që jetojnë akoma, këta faktikisht 90% e këti kontingjenti i kanë marrë. Të gjitha pagesat, apo dhe në këstin e dytë? Por, të përshkatuarit nga komunizit që si janë pak për janë rrëdhë 6500. Në të gjithë Shqipëri? Të përshkatuar. Absolut, as familjet e tyre që janë më të vuajturat nga sistemi, ata s'kanë marrë dhe mësot as edhe një lekë. Unë e kam rritur zërin në asambleje. Ata kanë dalë me shumë propozime, më mirë, thonë më mirë vonë, se sa kurë që të formoj një parti politike të persekutuarve, por një pjesë thonë, jo, se dëmtojmë partinë demokratike, sepse kontingjent i 50% të votave të partisë demokratike janë të persekutuarve. Por, unë them me plot gojë, sa të persekutuar ishka deputet në parlamentin shqiptar nga qofte nga e majta qofte nga e djatë, ta shëqyujtëra e majta për e djatë. Shumë pak, shumë pak. Dhe ata janë bashkëpunëtor fanatik të partisë të tyre që i kanë vendosur. Jo, sepse i kanë marë si të persekutuar. Se si të persekutuar, absolut s'ka asë njët i përfajsoj këtë shtesë. Taj. Por, të rikthejmë sërish tek mbështetja në ditët e sotme nga shteti. Është në shumë mirë që personat që kanë qënë të persekutuar përveç se du të marrin atë këstin që ju takon, që është kësti i tretë, mos nga boj, duhet që të mereshe, dhe nuk është marrë për shkak të një dokumentacioni që sa vjene gjithë më shtyje dhe shtohet një ditë shka e rena atë dosje dhe personat nuk mund të aprofitojnë, por edhe për pasarë që qoftë me bursa në përshkolla, edhe këto pse nuk për aprofitojnë. Dhe jo për mua, këto janë bajate. U ka dalë moda
shteti nuk tregohet transparent këtu në këtë mes. Pse? Sepse njerëzit kanë mbushur formularët ka 15 vjet shkuar. Dakord, 20 vjet shkuar që kanë mbushur formularët. Dhe mas 20 vjetësh u kujto ka shteti që ose dikasteri që merret me këto dokumentacione që ti ktheje riplotësoni prap dokumentacionin. Në disa raste mund të kërkohet dokumentacion që se personi që është në fjallë që ka mbushur formularët ka vdekur, ndryshojnë punë, kush e ka marrë drejtimin, dhe kjo bëhet vetëm me një pyetje, kush ka marrë drejtimin e kësaj dosje, kush e përfaqëson, por jo të kërkoj dokumentacion të plot. Për mua kjo shteti le të rregohet transparent, nuk ka para, arsyet janë shumë të mëdha, sepse kushtet ekonomike dhe pandemia, tërmeti... Këtë vit mund të justifikohen me pandemin, por vitet e tjera nuk besoj se ka justifikohen. Jo, duhet të flasim me kemë në tokë. Tërmeti dhe pandemia nuk kanë shumë se një vit që kanë ndodhur. Po. Kurse ne kemi 30 vjet që kërkojmë të drejtë në tonë. Nuk mund të justifikohesh vetëm këtë vit, pra si shtetë. Nuk mund të mos e përmend që më 90-ën, kur u shpërbë ekonomia kombëtare, këta njerëz të përzekutuar ishin për fermat e internimeve, ishin për kooperativat bujësore, punët më të rëndon të gjibërën, si që thashtë, përdojshin exactly si sklever, dhe gratë e gjyqtarve, të doktorve, të drejtorve, të nëmpunësve dhe lartë, të komunistëve, ishin shqitse në përdyqanet. Pra kishin ato punë të përshin si më të mirë. Dhe këta me liqë përfitonin, paguan vetëm 100 lekë vjetra dhe e përvetësuan dyqanë, që sot ka raste në Tiranë që një dyqan të asaj natyre bën 1 milion euro. Dhe më thënë, këtu është përfitimi, këtu është abuzimi me shtresën e të përsekutuare. Se pse i lanë, ishin fukarënjë, janë fukarënjë, dhe do ngjerën për jetësisht fukarënjë. Gjithmonë të përbuzur, pra ne kishim një rast dje, në qofë se më nga uke... Pikrisht të përbuzur, sepse përbuzja vjen vetë nga natyra. Kur njeri më s'ka interesa nga një person, s'ka pëse ta respektoj, që atë dhe, o vetëm për humanizm të shë. Vetëm për humanizm të ndodhë kjo. Ne Djena ka telefonuar një zonjë ku ka thënë që ne kemi qënë të persekutuar dhe në momentin që ne uleshim në një tren, kur personat që ishin në kabinën tonë, dëgjonin që ne ishim të persekutuar, që ishin dhe iknin dhe nuk na flisnin më. Pra ka qënë me kohë kjo përbuzja, jo vetëm tani në kohët e fundit. Ti be fjallë për parë në lidhës. Parë në lidhës. Jo, ne kemi qenë vetë të persekutuar, sepse kemi pasur dy arsye persekucioni shumë të rënda. Baban të ratizur dhe vllan dënuar politikisht. Dhe arriti një rast të tregoj. Arriti deri atje sa ne, me gjithë se ishim familje, dikur e admiruar në gjithë qytetin e Pogradecit e me qare ndoshta, me një fisnik, por arriti deri atje sa ne kërkonim një vajzë të krijonim familje dhe përgjigja na vinte që djemët janë shumë të mirë, familja shumë e mirë, po për arsye se janë persekutuar, ne nuk mundem sepse persekutohemi edhe ne. Është ja, si, një krahasim po të bëj. Si sot, që duke ditur që unë kam pandeminë, dhe ti ruesh, si ruesh nga mua me fanatizm, sepse mund njitet ajo që ka mund. Këshu ishte dhe lufta e klaseve në të kohë. Pra ka që një lufta është për... Kjo ka gjithë,
Ka qenë luftash. Sepse kemi përjetuar vetë këtë jetë, kaq. Dhe çdo gjë që flitet, domethënë është edhe e vërtetë. Për të gjitha ato që flitet për pjesën e përsekutimit, që vërtet ka qenë një luftë e ashpër dhe të gjitha ata njerëzit që janë internuar vërtet kanë vuajtur shumë dhe sot kur e kujtojmë me lot në sy ose me një hidhërim shumë të madh ato çfarë kanë kaluar. Po çfarë benefite shpërfitojnë ta, çfarë marrin të mira, se ne folëm deri tani folëm për përsekutimin, për gjërat që ata nuk mund të marrin, nuk mund të bëhen për përbuzjen, por të flasim pak dhe për të mira, çfarë përfitojnë këta persona nga shoqata juaj? Pra si mbështes në ju vetë si shoqat, të heqim shtetin në këtë rast? Unë mendoj që momentalisht, jo momentalisht, po kështu ka qenë. Dej më 94-ën, shoqeta ka pasur shumë peshë. Shumë peshë. Pa miratimin ton, shumë gjëra nuk mund të shkonin për para. Por të persekutuarit, për arsye se s'po dëmë shpërbleshin, mua nivellimit bënë një grevurie me në krye kryetarin Kurt Kola. Ka qenë në të kohë kryetari i shoqatës kombëtare. Dhe si e tillë, faktikisht u organizua dhe u vendos që do bëshe grevë urie në gjithë qytetet. Një nga qytetet sigurisht ishim edhe ne këtu. Mirë po, që aty mori ta të pjeta e të përsekutuare. Me gjithë se përsekutuarit kërkonin të drejtat e tyre, legjitime, vazhdojnë të kërkojnë akumë por, të drejtat. Por, ish komunistët që ishin veshë me petkun e policisë në këtë kohë, ata i u thyen brinjët se nuk ishte e mjaftushme atë që u thyen brinjët për bujet e Burrelit të spaqit e të spaqit ishte burgu më famkeq për atë kohë. Një rast duhet të kujtoj. Këtu ka qenë një pollum Korfuzi në atë kohë komisar i qytetit Pogradecit. Dhe i kanë thënë komisar Katan. I rrezikshëm nazist SS. Dhe jo vetëm që i përbuzi me urrejtje, po lëshoj gjithë policinë e saj kohë që i rrahu, i burgosi, i torturoi dhe e shpartaloi grevën e urisë në vend që të ndalë qarë kërkojnë të njërës politikisht. Të tregoshit pak të në human. Apo ekonomikisht. Absolutisht e politike, por ishte ekonomike. Dhe kjo bërit atërë që shoqata, duke ndërhyrë Pjetër Armënori, kryoj shoqata, lejoj, mazënaj që shkatëroj totalisht shoqata dhe kryoj, u përnë 6-7 shoqata, si kush mas të rezist vetë. Por sot, fatë mirësisht, ato shoqata janë asimiluar, dhe ka ngellur vetëm shoqata jonë që ne emrin, kemi shoqata e të jo ishë, shoqata e përsekutuarit politik antikomunist. Pra nuk përdoret ish të përndjekurit, vetëm të përndjekurit? Urdo? Si shprehje, nuk përdoret ish të përndjekurit, por vetëm të përndjekurit? Jo, ish, unë mendoj, dhe këshu mendoj në gjithë përsekutuarit, do të hiqet vetëm kur të dëmë shpërblehen. Dhe, në atë kohë, do tjetë festa me madhe e unifikimit popullit shqiptar që do t'i falim dhe do t'i harrojmë të gjitha ato që ka bërë sistemi komunist. A besoni ju, zoti Etem, se mund të vi një dit që të gjitha të persekuturit do të quen ishtë të persekutuar? A do të vi një dit e mirë për të gjitha persona? Besoni se mund të vi? Mendoj se po, përsa kohë që ligji është në fuqi që të persekuturit do të dëmë shpërblehen. Mendoj se po, mase brezi im nuk mund të arrijë, po brezi juaj sigurisht që do të dëmë shpërblehen, aq sa do të dëmë shpërblehen, dhe përfundimisht shqiptarët do të jenë një lloj të gjithë barabartë, jo me luftklasë. A ka shumë persona të persekutuar që vinë dhe trokasin në derën tuaj për të kërkuar ndihmë? Po, ka shumë. Edhe dije kam pasur 5-6 telefonata,
që sepse gazetat faktikisht shkruajnë gati çdo javë që që duhet të mbushur dokumentacion, edhe nuk plotësohet dosja ka shumë thjesht për të mbushur editoriale e gazetës. Dhe s'kan ku të shkojnë, s'kan ku të pyesin dhe më drejtohen mua. Dhe faktikisht gazeta është thjesht lafallogji, mashtrim. Unë nuk mendoj me sa di unë dhe sa kam ndërhyrë. Unë për këtë çështje kam shkuar deri te kryeministri. Ne kemi akoma njerëz në jo vetëm qytet, por gjithë Shqipërinë që për fat të keq emigracioni së mundash njerëz të paaft. Pa. Që i kanë zirë komunës jashtë, lojë nga... Pa, që s'mund të punoj, janë të pa aftë për të punoj. Nuk kanë mundu të mbushën. Pa. Realisht janë përsekutuar, por nuk kanë mundu të mbushën formularë. Dhe shteti, nuk ka rëndësi cili shteti i majtë, apo i djathë, shteti. Kanë ndërprerë këtë, këtë gjendë. Na në mënyrë absolutë të mos kënë të drejtë të mbushën, po që shjo. Po që është padrejtësi maksimale që mund të bëhet një njeriu që ka qenë në burg 15 vjet ose bajim ka qenë 15 vjet për arsye se unë kam qenë në emigracion dhe nuk i kam mbushur dhe nuk më lejohet sot që unë të aplikoj për të marrë dëmsh problemin për atë që më takon si gjithë tjerëve. Dhe këto janë gabimet që i ka bërë shteti shqiptar. Mendoj dhe uroj që një ditë këto të riparohen edhe të përsekutorit të shikojnë hallet e tyre dhe vlerë. Se mos harro, se të përsekutorit Enver Hoxha nuk përsekutoj njerëzit që rrinë Çoban Malë, rrinë Baktit, por përsekutoj dhe burgosi e vrau elitën shqiptare. Dhe po të shikosh statistikat, 80% të vrarve janë intelektualë. Intelektuale dhe patriot që kanë dashur të sjellin demokracinë që në atë kohë në Shqipëri, por fatkesisht ajo nuk ndodhi sepse ne ishim në ndikimin e Titos e të Stalinit. Në fakt, për atë që ju thatë pak më parë, më kujtohet një shprehje që e kam lexuar dhe në librin Njeriu me instiktin e lirisë, ku ishte një shprehje e vëllait tuaj të ndjerë Feridonit, ku thuaj se unë nuk po tradhtoj Adheun, por po tradhtoj sistemin. Pra që këtu duket që ju nuk po shkoni të ndej për të tradhtuar Adheun tuaj, se sërisht jeni kthyer këtu, apo jo? Por për të hequr pak edhe atë, le të themi, idenë të persekutuara që në qofë se u do të rinit këtu, nuk besoj se do të shkonte edhe shumë mirë për të gjithë fisin, si që tha dhe pak më parë, apo jo? Që një nuse të kërkonit dhe... Ajo është shumë e vërtet, unë jam dëshmitar okular, e kam parë, bidhjem e kemi formuluar bashkë me vlaun që atë letër, që e shkrojti dhe e kanë gjitur mbrapa dhomës gjumit vetë, i më la, ku shpreshe në format e kësa natyre, dhe fakti të rekon që ne nuk ikim nga vendi, absolut jo. Por ikim ka sistemi, se po të ishte që kishë bikur nga vendi në nuk do vinim. Mos harroni se sot, buxheti shtetit merë një shumë marramëndëse nga familje Fesolari, taksa. Pa. Duhet të dini se familje Fesolari, në përgjithësi, punëson në gjithë republikin rreth 800 punonjës. Dhe një nga punojësit i din dhe ju. Po, dhe është në thënë se ju kini familje dhe shikoni nevojët familjarët e ekonomike. Kështu që përveç të mirave, ne nuk i kemi zionë të keqe absolutisht shtetit dhe popullit shqiptarë. Jemi konsideruar, jemi klasifikua armi të rezikshëm. Po. Se po të vetë unë të marrë një dosje, të cilën e kam bërë, e kam provuar atë, vetëm ka që shkruan që armiku i popullit arratisë 1975. Kjo është dosje ime.
Do të thënë automatikisht armik i popullit. Armik i popullit. Edhe pse gjatë gjithë kohës në këto vite që kur jeni këtu, kanë bërë popull, ne dalim një ja në para televizionit, jemi le të dalim një, jo në Pogradec, por në gjithë Republikën. Unë kam qenë dhe deputet. Le të dalim një të më kritikoj në televizion. Sepse unë kam bërë një lëvizje të kur ishte deputet që hyra para kohën në parlament. Dhe kjo ishte sepse unë jam dhe do ngjelem monarkist. Arsyeja që jam bërë monarkist është sepse në Australi është sistem monarkist. Dhe është një sistem simbol që ja ka lëzim tër bota. Zoti ka bërë shpinë në Australi dhe gjetë ka bërë banjët. Kështu thonë australianë. Dhe unë e dëshiroj që edhe ajo të ishte në Shqipëri. Kam bërë luftën teme që të sensibilizoj sa mund e mund që ky sistemi për shqiptarët. Por nuk më zgjuar zëri dhe më thotë atë, kam kërkuar dhe votën qytetarëve të mi në politika ka bërë më punë në vetë, jo armiq, jo miq, jo këte, jo ande, jo i djatë, jo i majtë, dhe votat kanë rrjedhur në mënyrë në rrugë të paditur. Në rrugë të paditur, në mënyrë jo të drejtë, me votat të shqitura, tani në kohët e fundit, si shëndodhë zakonisht, por në fakt, unë shatë dhe një pyetje, zotje e temë. Kohë vite më parë, në moment që flite shumë për të persekutuar dhe të përndjekurit, ka dalë dhe një letër me vlerë, këshu quhej në atë kohë? Po. Si funksionon ajo? Ose si ka funksionuar? Ose sa është njohur ajo letër me vlerë? Ajo letër me vlerë, sa për dini, ishte shumë e mirë për komunistët, por s'kishe asë loj vlere për të përsekotuarit. Sepse ju vu një vlere 100% të shifrës që ishte në shënluar në letër me vlerë, por këto arritë të shiten vetëm 5%. Dhe me letër me vlerë, i blenë ata që kishin para. Po, ata që mundeshit. Po, sigurisht. E kush kishe para? Ki para ishin ata që përfituan fabrikat, përfituan dyqanet, industrinë, të randë, të letë, pra dalim sërish të klasë. Po, dhe këta mund të kishin para të përpunonim në punët të që nëzirin para dhe kishin para. Pra nuk është përndane njërzit që kishin nevoj dhe t'ju thoni që ju keni përfituar këtë letër? Faktikisht nuk ndodhi ajo që të thoshe po, ti i persekutuar ke, po e supozojmë 50 milion lekë vjetra me letër me vlerë, urdo blije dyqanë, se dyqanë e shiti për 100 lekë, e mori aji që punon të atje. Qa do blinë të i persekuturit? Absolutës që. Dhe industria të mëdhaja që sot disponohen nga njerës me emër, të kejtë asaj kohë, po me emër së mirë, të një kam përfituar nga ekonomia, janë ata që ja u blenë të persekutuar nga 5% të vlerës. Në faktu, në kam dhe një mesaj për ju që kam britur numërin ton të telefonit, mirë më njësë me anën e ekranit tuaj gjë rastin të përshëndes Zotin Fezolari, një njëri me vlera ku e ka provuar persekutimi në kuriz dhe me zemrën e ti të madhe, ka bërë shumë për këtë shtres në rethin e Pogradecit. Një gjest i rallë është përkujtimoria që ka bërë tek varet e martirve, gjithashtu edhe ndihma që u ka dhenë familjeve të persekutuarave. Respekte pa fund për këtë zotrit të ndëruar. Është një numër që ka dërguar një mesaj vetëm për ju, ku ju falenderon për punën e mirë dhe punën e palodhshme që ju gjithmonë e bëni vazhdimësisht. Atëherë, në qofse nuk keni... Dhe unë me anë ekranit përshëndes, nuk e di kush është ky person, por e përshëndes se asë më shumë, asë pak ka shkrojtë atë që është realitet. Realisht, është realiteti. Atëherë, në qofse nuk keni dhe diçka tjetër për të shtuar, unë doja dhe një mesazh nga ju për të gjithë ata që po na ndjekin. Do e drejtojmë gjithë bashkëvuesve të mi, që momentalisht janë gjitha mashtrime ato që shkruajnë gazetat, në qëse ju kërkojnë ri për sëritje të mbushjes dokumentacionit, ju lutem
mushini prapë se jetë shkaku se bepi që mund të thonë që ti s'ke mbushur dokumentacion. Kështu që mereni gazetët, lezojni dhe mbusheni prapë, se nuk u kushton gjë. Një, e dyta, ne si shoqat momentalisht jemi të pafuqishëm me përjashtim të në një vërtetimi që u duhet për në shkolla, për në... Kjo mund të bëjë efekt. Ose vërtetim fakti që vërtet ju keni qenë përsekutuar. Kjo, sot për sot, nesër, unë nuk e di se çfarë mund të ndodhë. Pra në e njerë, ju përshëndes të gjithve, dini se jemi 35% të komet shqiptarë, ku do që të ndodhen, jashtë përmënda, tregoni të fortë, mendoni shumë mirë para se të epni votën, mos e epni votën komunistëve. Ata qofshin ata të majtë, të qendrës, apo të djathtë. Sepse demagogjia në ka sillë deri këtu sa ne jemi shkuar me një sy për buzje. Se po të ishtë mos ishe këshu, ne deri më sot do ishim dëmshpërblyer dhe do ishim integruar me shoqërinë shqiptare. E njerë, ju falenderoj. Zoti Etem, edhe unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit dhe për të gjithë qarimet dhe ju që sapo na that. Për mua ishte nderi dhe kënaqësi që t'ju kisha në studio. Shpresojmë t'ju kemi edhe herë të tjera mbase për të folur edhe më gjatë. Dhe kënaqësi.